Sarajet e shkëlzem Berishës, super villa luksoze. Disa vite më parë, kur vajza e kryeministit shqiptar deklaronte pasurinë dhe justifikonte ato me punën në Kosovë, kolegët e saj, punonjës në administratë ndërkombëtare në Prishtinë, u hithnin kunja shqiptarëve në një forum online. E dini si mund të bëhesh miliarder me rogë? Duhet të kesh baban kryeministër të Shqipërisë. Por nuk është vetëm Argita që i ka rregulluar punën e veta gjatë qeverisjes së babait të saj. Shkëlzem Berisha, i datëlindjes 27 shkurt 1979, emri të cilit shfaqet në skandale nga më të rëndat gjatë këtyre viteve, bën gjithashtu një jetë luksoze para së cilës as Suedia, ku jetoi deri para riardhjes së babait tin pushtet, me sa duket nuk ja ka vlejtur. Në këtë foto shihet një vilë me përmasa kështjelle. Ndodhet në zonën e vilave që mund të shihet nga rruga Tiranë-Elbasan, në ish komunën e Farkës, tashmë shkrir me Tiranën. Është një nga banesat e Shkëlzem Berishës. Vite më parë, kur dikush e përmendi këtë vilë, djali i kryeministrit zyrtarisht tha se vilën e ka me qira. Sigurisht që ashtu si për ndonjë apartament gjithashtu luksoz pranë pallatit ku banon babai, letrat janë gati për përgënjeshtrim, pavarësisht se ndonjë kompani telefonike do të nënqeshte pas kësaj. Edhe në rastin e kësaj vile, letrat dëshmojnë pronësinë e një biznesmeni libanez që ka një sipërmarrje çimente në Shqipëri. Letrat flasin për qira, diçka mbi 2000 euro në muaj. Ju duket shifër e kripur? Jo për të gjithë. Edhe sikur të paguaj vërtet, ajo nuk do të ishte problem për fitimet e larta që djali i kryeministrit ka deklaruar se ka në aktivitetin e tij të çuditshëm si ndërmjetës dhe konsulent. Këto profesione shkruhen në deklaratat e pasurisë të Shkëlzenit. Kur Sali Berisha u bë kryeministër i vendit në vitin 2005, deklarata e pasurisë në shkruar nga Shkëlzem Berisha paraqeste një situatë normale financiare që i vinte më së shumti nga bashkëshortja me qëndrim në Suedi, duke patur vetëm 10% të një apartamenti prej 100 metra shkatror. Në 2007 ai thoshte se jetonte në një shtëpi në Tiranë kundrejt qiras dhe kësaj herë krahas fitimeve nga studio e konsulencës ligjore shtoi të ardhurat nga puna si drejtues i zyrës juridike në një kompani që ushqit turqëve. Një vit më vonë, ai deklaroi rritje të ndjeshme të ardhurave, kështu me radhë vit pas viti deklarimi i pasurisë shënoi shifra të reja. Të ardhurat ai deklaronte se i vinin nga puna si konsulent ligjor dhe të mos harojmë se këto janë vetëm ato që deklaronte vetë. Emri i djalit të ish kryeministrit është përmendur në disa nga skandalet viteve të fundit në Shqipëri. Implikimi më i rëndë padyshim gërdeci me të vrarë dhe të gjymtuarit e tij, mes të cilëve dhe fëmijë. Më pas Shkëlzenit i doli emri dhe në aferat e tokave të Orikumit, zona ku ka marrë de jure supervilën me qira. Djali i kryeministrit është ndër më të lakuarat në periferit të Tiranës, si për banim ashtu edhe për biznes. Kjo pjesë dikur nën juridiksionin e komunës së Farkës që drejtohej nga PD-ja u zhvillua veçanërisht pas ardhjes së Berishës si kryeministër në vitin 2005, kur qeveria vendosi të hapte tenderin për ndërtimin e autostradës Tiranë-Elbasan, rreth 400 milion euro ran në sy një devijim nga projekti. Në afërsi të vendit ku janë këto vila dhe ku në atë kohë po përfundon të së ndërtuar i qendra tregtare tek, u shtua dhe një bypass. Vila në fjalë ndodhet pranë vilës së ndërtuesi të kësaj zone, biznesmeni Semir Mane, dhe është e vetmja që e konkuron atë nga madhësia dhe luksi. Në pjesën tjetër të vilave që kushtojnë nga 400.000 deri në 2 milion euro dhe më shumë, jetojnë politikanë, gjykatës, ministra, ish-ministra dhe disa njerëz të medias, kryesisht të njëjtët që blejnë me të njëjtat çmime të kripura edhe në fshatrat e ngjashëm turistik në Bregdet.